Në shpatin perëndimor të malit të Tomorit, midis një qerfulli kodrash të shumta që varen poshtë në lugin, ngrihet qyteti i vogël i Poliçanit. Është një qytet tipik socialist, si dhjetra të tjerë në mbar Shqipërinë dhe si qindra e mira binjak që lindi epoka socialiste në Europën lindore. Arkitektura e një trajshme standarde e peskatsheve, relativisht të reja, dallohet lehtë që është më e re se një grumbull tjetër ndërtesash në qendër, të stilit sovjet, ndërsa dikur si shtabi administratës dhe janë e vetmja shtresë që dëshmon embrionin në një qytet projekt, e një qyteti kantier pune. Si të gjitha ëndrat e pafata industriale, vendbanimi i dikurshëm moçalori Poliçanit do të merrte shumë shpejt përgjatë viteve 60, jo aq sa trajtën e një qyteti punëtor, sesa fizionominë e një qyteti të mbikëqyrur dhe të futur në listën e kampeve top sekret. Poliçani duhet t'i vish rrotull me helikopter që ta pikasësh. Edhe pse të ndarë me vllajën e madh të kampit, socializmin rus, Poliçani ndronte t'i afroi mitit të tij të armatimit, automatikut Kalashnikov, gjersa më në fund e arriti natyrisht të konvertuar në variantin shqiptar. Prodhimet luftarake nga fishekët me kaliber të vogël tek fishekët e çifteve e deri tek djegoret e artilerisë rënd, kanë dalë nga uzina e këtij qyteti dhe janë shpërndarë me markën UMP brenda dhe jashtë vendit. Kemi zbritur tani pikërisht aty ku përdoret cianuri e mërkuri, aty ku shuheshin gjenerata e shkurtra të sëmurësh për të rikujtuar diçka që tashmë ka kaluar në retrospektivë historike. Dhe pikërisht për të hyrë në logjikën e asaj përditshmërie, përfitojmë një situatë reale ku një luzmë prej 6000 punëtorësh varej pa ndërprer ditë-netve nëpër shkallaret e tatë pjeta të këtij qyteti për të futur nëpër tunelet, uzinat dhe galeritë sekrete ku përballeshin me punë po aq sekrete për shoqërinë shqiptare. A do t'i rindesë sërish o gjaqet kombinati mekanik i Poliçanit? Kjo është një pyetje që kërkon përgjigje prej qindra punojzve, ish punojzve të kombinatit mekanik të Poliçanit. Prej vitesh ata kanë ende rogat e pamara, janë me pensione qesharake, ndërko që janë drejtuar instancave shtetërore për zgjidhjen e problemit të tyre. Pushteti vendor në Poliçan, po ashtu dhe deputet të zonës, kanë kërkuar përgjigje prej Ministrisë së Mbrojtjes. Çfarë po ndodh sot me kombinatin mekanik Poliçanit? Kozeta Dashi, një ish punonjëse e prodhimit në linjën e fishekëve, tregon vështirësitë e punës në kombinat dhe problemet e trashëguara sot nga moskorreksia e Ministrisë së Mbrojtjes, pa ndarë asnjë emër ish ministri që prej fillimit të tranzicionit shqiptar. Po tani ne përderisa kemi qenë vartësi të Ministrisë së Mbrojtjes, Ministrisë së Mbrojtjes i kërkojmë. Se unë dëgjova dhe atë të komisionit të ligjeve. Që folën ata thonë nuk ka Ministri e Mbrojtjes. Tani unë nga Ministri e Mbrojtjes, për deri sa drejtori e mëroj nga Ministri e Mbrojtjes, unë Ministrisë e Mbrojtjes do t'ja kërkoj, që ajo të më paguaj sepse fishekët që unë kam prodhuar janë shitur. Unë këtë dua, fishekët që unë janë prodhuar janë shitur, ku vajtën ato lehtë? Si gozeta janë edhe mbi 200 punonjës të tjerë që presin me syt nga qielli për të marrë djersën e tyre. Ka edhe të rinj, prindër, si Desantila, e cila dikur një punonjëse e kombinatit mekanik, sot flet si punonjëse e bashkisë së Poliçanit. Shpresat për Desantilën nuk janë shuar, madje së bashku me stafin e përkushtuar të administratës vendore, po krijojnë projekte për ta ringjallur kombinatin dhe për t'i ndezur sërish të gjaqet e tij. Un jam një ish punonjëse e kombinatit mekanik Poliçan, kam qenë pjesë e administratës. Dhe prej më se 3 vitesh punë në atë kombinat nuk janë paguar për kontributin tim. Sikurse unë janë edhe shumë punonjës të tjerë. Thash është një problematik goxha serioze, duke u lidhur edhe me qytetin tonë, sepse është një qytet i vogël, mundësia e punësimit është e pakët dhe këta qytetarë atje kanë pas syt, atje kanë dhënë kontributin, atje kanë patur pritshmërinë për të shpërblyer për atë çka kanë dhënë dhe për të mbi të gjitha për të mirëmbajtur familjet e tyre, sepse janë sikurse unë që jam nënë e dy fëmijëve, ashtu janë dhe të tjerë. Pra kur punon një diçka dhe nuk merr mbrapsht atë çka ke dhënë, është vërtet e rëndë. Kohët e fundit edhe mes mazhorancës ka patur debate dhe këndvështrime të reja në lidhje me menaxhimin e këtij kombinati. Kryetari i Komisionit të Sigurisë Kombëtare Nasip Naço, një herësh deputet i qarkut të Beratit dhe i dal në parlament me votat e Poliçanasve dhe Skrapalinve, ka kërkuar një ballavaqim në parlament me ministrin aktual të Mbrojtjes Niko Peleshi për të dhënë llogari në lidhje me problematikat reale të punojësve, ish punojësve dhe banorëve të Poliçanit, të cilët jetën e kanë të lidhur ngushtësisht me këtë ndërmarrje. Edhe për bashkinë llogaria ndaj ministrisë është emergjente, sepse nga kjo ndërmarrje varen shumë jetë dhe fate. Atëherë, kombinati mekanik Poliçan është një kombinat i cili ka funksionuar sipas ligjit për ndërmarrjet shtetërore.
Normalisht ka pas një handicap ligjor te kjo pjesë, sepse shpesh herë kur kërkohet mbështetje financiare nga ministria, thuhet që ju jeni një ndërmarrje me vetë financim. Ndërkohë, në pjesën tjetër, kur kërkohet ajo pjesa e pavarësisë, thuhet që ju jeni një ndërmarrje në varësi të Ministrisë së Mbrojtjes. Dhe normalisht që ky handicap patjetër që duhet dhënë një zgjidhje, sepse në këtë mënyrë të dyja instancat mbajnë përgjegjësitë e veta dhe të dyja kanë mundësinë e zhvillimit në mënyrën e vetë. Pra në rast se Kombinati Mekanik Poliçan do të jetë një ndërmarrje me vetë financim, të ketë mundësinë që duke u dhënë jetë projekteve të veta sipas normalisht brenda çdo kuadri ligjor, sepse ligji është baza dhe primarja në çdo hap që mund të hidhet për zhvillimin e qoftë një ndërmarrje apo çdo lloj institucioni, por kjo pavarësi do të ishte shumë mirë, sepse do jepte shumë jetë dhe nuk do të kishte më këto problematika që po hasim sot. Ministria e Mbrojtjes është përgjigjur interesimit radio-televizionit shqiptar lidhur me rivitalizimin dhe vënien në punë të industrisë ushtarake të trashëguar nga periudha e komunizmit. Veçmas interesi ishte për Kombinatin Mekanik të Poliçanit. Sipas njoftimit të kësaj ministrie, ky ka qenë një ndër fokuset kryesore të punës së saj. Që në tetor të vitit 2022, Ministria e Mbrojtjes i ka kërkuar Agjencisë së Prokurimeve Mbështetëse pra NATO kryerjen e një studimi para fizibiliteti për 3 uzinat ushtarake. Bëhet fjalë uzinën e lëndëve Plasë në Mjekës, Kombinatin Mekanik të Poliçanit dhe uzinën mekanike në Gramsh. Objektimi i studimit të parafizibilitetit të dërguar nga ekspertët e NSPA është kthimi në funksion të plot i uzinave ushtarake, duke kthyer njëkohësisht edhe modernizimin e linjave të teknologjisë së prodhimit. Qëllimi është rritja e kapaciteteve të armatimeve për forcat e armatosura të Shqipërisë në interesin më të mirë të Shqipërisë dhe NATO-s. Sipas ministrisë, gjatë 5 viteve të fundit, të 3 uzinat ushtarake janë vizituar nga disa investitorë, përfaqësues të industrive ushtarake nga Turqia, Italia, Bulgaria, Hungaria, Kroacia, Anglia, Izraeli e të tjerë, të cilët po trajtojnë mundësinë e rivitalizimit të tyre. Për sa u përket pagave të prapambetura, Ministria e Mbrojtjes ka ndërmarr iniciativë ligjore për të adresuar problematikën e pagesave të pagave të prapambetura të punojësve dhe ish-punojësve të Kombinatit Mekanik të Poliçanit. Ndërkohë, ministria ka hartuar një projekt ligj i cili sinon pagesat e pagave, sigurimeve shëndetësore dhe shoqërore vetëm për ish-punojës dhe punonjës aktual të Kombinatit Mekanik të Poliçanit, të cilët janë të deklaruar në listë pagesat e periudhave përkatëse në sistemin e tatimeve. Specialistët vendas dhe të huaj kryesisht kinez, dikur udhëhiqnin linjat e prodhimit ushtarak, për të cilat çdo punonjës duhet të respektonte fshehtësinë e plot të parashikuar me nënshkrimin e betimeve përkatëse. Pa kush e di tani, edhe pas kaq vitesh, se çdo banor i Poliçanit sapo mbushte moshën 18 vjeç, ishte i detyruar të nënshtrohej kontingjentit punëtor të uzinës, sikundër se pa kush e di se në këto reparte janë prodhuar tonelata lëndë plase, trotil, tritol, barut e lloje të tjera eksplozivësh, gjerë tek fishek zjarret. Shumica ish-punonjësve të kësaj uzine na thonë se i kanë të pashlyeshme mbresat negative nga ajo punë e rëndë dhe se në psikikën e tyre ka lënë gjurmë të thella ajo punë e rrezikshme, ajsa vjen dhe u fanitet në ëndra të mashtshme edhe pas kaq vitesh. Më na u vra një shoqe aty me te demontimit të kapsollja që punonte në poligon, Suzana Kapxhiu. Ndëroi jetë. Gabim njerëzor ishte, po ndëroi jetë. Ka qenë punë. Iku. Qa e vështirë, jo e vështirë, po shumë e vështirë. Të punosh në ato kushte, në ka hardur ish ministra Mimi Kodheli poshtë, më ka gjetur duke pjesë e plumbit që montoj, edhe më tha pse me dorë, të kapësh plumbin me dorë, pse me dorë, tha, nuk keni doreza, logarit e kemi punuar me plumb, me helme, me tritol, me të tëra, gjë shumë të vështira, ka shumë që kam smundje profesionale. Unë dhe tani këtë kam kockat, po që ka shumë aty që kanë smundje profesionale. Për shumë protagonista atyre gjeneratave, riavjezojnë si a freske të trishta toponimet e fronteve të punës si zona C, egzogjeni, zona B, fonderia, ku shkri plumbi dhe metalet të tjera. Në kujtesën e poliçanasve, kjo epok nuk e ka patur as pak shkëlqimin e shtirur dhe optimizmin e pompuar si që proklamojnë nga retorika e propagandës komuniste. Ardian Spau, i cili është rritur me pasojat e aksidenteve të papritura, sot është drejtuesi i Kombinatit Mekanik të Poliçanit, një punë që e bën pa u paguar, pa rrog. Ardiani thot se shumë banor të Poliçanit
Poliçanit presin që uzina të rinis punën edhe pse me makineri të amortizuara. Sot ky kombinat I ka mundësi të prodhoj. Nëse bashkohen disa faktore, dhe më thënë ato që asa është pak më parë, dhe më thënë të gjendit një palë të interesuara, pra si të thash në sipërmarja private, apo në përpjekjet e ministrisë për ndryshuar diçka në raport me statusin e kësaj ndërmarrje, diçka mund të bëhet. Shpresojmë se mund të bëhet, sepse kam parasysh dhe pak a shumë dëshirën e njerëzve që vazhdojnë të jetojnë këtu, që duan që këtu të riaktivizohet kjo pjesë. Ekzistojnë të burime njerëzore, sigurisht janë të përgatshme nëse ku do ketë një sinjal apo një drejtë shkile për të bërë diçka. Nuk është vonë asnjëherë për ta riaktivizuar. Qindra punonjës që kanë patur shortin e rënd t'i japin kontributin e tyre në këto zona mundimesh, ta zhvuajnë prej sëmundjes të rënda shëndetësore. Ata sot janë viktima të pambrojtura të një sistemi që nuk u ofroi kushte mbrojtjeje elementare dhe që pasojat, si ku ndodh të shfaqen jo me njëherë, por me kalimin e viteve. Ndërkaj sot nuk ka një ligj që t'i mbrojë rehabilitoj si pas të drejtave njërzore të botës së qytetruar demokratike. Akoma më kërcenuese bëhet jeta e mirat të tjerve që në një mënyrë, a në një mënyrë tjetër, vuajnë nga simptomat të njëjta shëndetsore, tuberkulozi, shqetësime të forta me zemrën, stomakun, mëlçim, palcën kurrizore, syt, dëgjimin, në qarkullimin e gjakut dhe çrregullimet e sistemit nervor. Por akoma më e madhe është frika dhe pasiguria e tyre se simptomat e vonuara të sëmundjeve janë të transmetueshme, çka sjell pasardhës me defekte të rënda gjenetike. Sëmundje profesionale, unë të thash, unë kam punuar me plumb dhe analizën e plumbit unë nuk e kam bërë asë një herë. Në qovë se më përpara në qonë të kombinati që të bënim. Ajo analizë e plumbit nuk bëhet të fare, bëhet vetëm në Greqi. Do një kështu që të bëja e kam plumbin në gjak apo jo. Kockat e mija janë unë marë 130.000 lek ilaqe në muaj vetëm për kockat. 130.000. Vërtet marë 290.000 pension të vjetra. Bëhet fjallë, po 130.000 lek unë I marë ilaqe muaj për muaj vetëm për kockat. Sa kërkoni një? Unë kërkoj që siguracionet të paguen. Pagat e mija t'i marë, sepse jam vërtet punëtore I prodhimi, kam punuar, I kam dhënë ati kombinati janë. Kemi qenë 13 punëtore që prodhonin fishek dhe pse mos më bajnë, kur fisheku më shit mua, ku janë pagat e mija? Është thuaj se një besimi humbur nga këta qytetarë për të fituar të drejtën e tyre dhe pse jo të kenë mundësi ripunësimi si një pasuri e këti qyteti e mbetur ndër vite, por janë thuajse të demoralizuar dhe, si që thash dhe njëherë, janë duke ndërmarë hapat ekstrem, qoftë të greva, apo drejtimit të instancave më të larta, si kurse ata shprehen. Shoqëria jo nuk e ka ndjeshmërinë dhe larkpamësinë e dur për ta shtruar një problem kaq të madh, të një radhe me trashëgimitë rënda që la komunizmi në Shqipëri. Kjo e bën edhe më të dhimbshëm viktimizimin e ish-punonjësve të uzinës së Poliçanit, sepse gjithçka ngjet në një epokë tjetër, të lirisë dhe respektimit të drejtave qytetare, ndërkohë që braktisja dhe indiferenca ndaj këtij komuniteti individësh tragjik tregon se raportet tona me të kaluarën mbeten në nivelin e klisheve retorike. Shumë shpejt, këta njerëz që dhanë jetën e tyre për industrinë e armëve shqiptare, thonë se kanë gjetur dy rrugët e fundit, grevën e uris dhe derën ligjore të SPAK. Çdo qytetar I lirë ka të drejtën e vetë të mendoj çdo lloj mënyre për të fituar këtë të drejtë munguar.